Prokurorët u shprehën gjithashtu se disa të fortë po mbronin Ballukun dhe ishin duke kërcënuar të gjithë personat që shpreheshin kundër saj. Kush mendoni ju se mund të jenë këta të fortë, le të themi? Tani për sa i përket kësaj pretendimi, nëse është i vërtet nga organi i akuzës, mendoj që organi i akuzës nuk duhet që ta shprehte këtë fakt, sepse nëse ata kanë prova, të cilët ta bëjnë intimidim në emër dhe për llogari të zonjës Balluku, gjëja më e pakët që mund të bëjë kjo prokuroria e posaçme është që të bëjë arestimin në flagrancë të këtyre të fortëve, të cilët shantazhojnë apo kërcënojnë në emër dhe për llogari të zonjës Balluku. Pra është e pafalshme nëse ata e kanë kërkuar apo kanë argumentuar një fakt të tillë, ku besoj që menjëherë ata duhet kishin bërë ndalimin dhe arestimin në flagrancë të këtyre personave të cilët mund të pretendohet se kanë shantazhuar. Por mjafton edhe argumenti që këto prova, aq sa kemi pasur ne mundësi që të marrim nëpërmjet medias, janë të vërteta, por edhe dënimi për cilën dyshohet se që ka kryer zonja Balluku mjafton për të marrë autorizimin dhe për të hequr mandatin. Kështu që ka qenë një praktikë e konsoliduar shumë mirë deri në këto momente që ka ndjekur kuvendin, ndërkohë që i vetmi ngërsh ka ngelur në situatën aktuale me zonjën Balluku. Një standard i dyfisht, i cili nuk është në asnjë nga sistemet qeverisëse, pra duke filluar nga viti 92 edhe te nuk ka ndodhur, ku deputetët nuk janë bërë asnjëherë mburoj përpara organit të akuzës. Ai më tepër që tashmë ne kemi një prokurori e cila është e pavarur, pra nuk kemi një varësi siç ka qenë prokuroria e mëparshme e cila mund të përdore edhe politikisht, po kjo vlen për antarët e opozitës apo për deputetët përfaqësues cilët janë të opozitës, dhe aty mund të përdoret politikisht, por ne këtu kemi një rast i cili ka të bëjë me një antar të kabinetit qeverisës për të cilin prokuroria kërkon heqjen e mandatit.